Me numër më përqof, me qenë kemi edhe media, këtu du të përshëndes edhe diasporën e fuqishme të Kërqovës, e cila ka qenë qdo herë bastion për projektet kombëtare, qoftë në Kosovë, qoftë Mashemi, qoftë gjitha ne. Ne sonte du t'ju falenderojmë që edhe në këtë kohë ftoftë, edhe për kundër presioneve, edhe për kundër dilemave, ju shof plotë si çdo herë, domethënë nga Kërqovë. Andaj, ne sonte vim për t'i sqaru dilemat. Ne sonte vim para jush të tregojmë se duhem të mbajmë përgjegjësi. Dhe ndoshta edhe t'i detektojmë defektet tona dhe ato çdo herë, domethënë kam pas Bashkimi Demokratik për Integrim një karakteristik. Debati i fuqishëm brenda BDI-s në kryesinë qendrore me orë të tëra, sepse edhe kamerat kanë qenë shumë shpesh para selisë Bashkimi Demokratik për Integrim në krye të vendit Ali Ahmeti si baba i partisë. Shpeshherë ka ndodhur që ne përplasemi edhe këto që jemi grupi zgjarrit me mendime ndryshe. Po jo, nuk kemi dhënë kritika njëri tjetërit, kemi qenë tabore të ndryshme, momente të ndryshme, po asnjëherë personale dhe asnjëherë që vim këshia. Çdo herë në fund kemi ardhur në vendimet më të mira. Edhe në 2016-ën, në më thonë, kur duheshte të miret rruga, me Gruevskin apo Zaelin, ka pas debate të shumë të brenda PDI-s, në fund pa marë parasysh dallimeve, përplasjeve të ideve, të koncepteve, dullëm me qëndrimin më të mirë, e shpëtum BDI-n, i shpëtum shqiptarët, orientum Republikën e Maqedonisë drejt antarësimit me NATO. Ka pas edhe momente tjera, dhe më thonë që në vazhdimësi i kemi zgjedh mbrenda kryesisë qendrore. Dhe ne tash po kërkojmë sot, po kërkojmë edhe para kësaj, që debati të kthehet në kryesisë qendrore. Nuk është keq që dalim para opinionit, sepse ne nëse nuk ballafaqohemi sot me qytetarët shqiptarë, do ballafaqohemi nesër, do ballafaqohemi në ditën e zgjedhjeve. Dhe ne duhet të përmirësohemi para se të na përmirëson populli. Dhe ne po vëm standarde të reja në politikën shqiptare. Ne thamë, nuk përsihetohet më mos ketë organe, ndërmjet dy kongreseve, mbas tre viteve, të themelohet kryesia qendrore e re. U themelua jo dhe kërkum ekzekutivi të dërzon raport për punën që ka bo mrenda dy viteve. Kërkum që aty të paraqesin punën në detaje, në fushat të ndryshme që është realizum mrenda këtyre dy viteve. Dhe pas raportit, mledhe e dy ishte që ne për herë të parë, në mënyrë të shkruar, në mënyrë analitike, i bëm kontrol apo revizion punës së ekzekutivit. Këto janë vlera evropiane, kështu mund bashkohemi drejt Evropës. Dhe jo duke ngulfat debatin, duke ngulfat analizën, duke ngulfat demokracinë, nuk lëvizim ka Evropa. Po pikërisht, ne kur mbyll debatin brenda BDI-s, tam të ballafaqohemi me qytetarin, me sovranin, me atë që nga ka forcu dhe nga ka dhonë votën, që në vazhdimësi këtë 20 vite. Dhe ne kemi pritur që të tjerët Ali Ahmeti ju ka dhonë pushtetin, ne po për momentin jemi në deputet kryetar komunash, me më pak pushtet, me dhumë që Ali Ahmeti dhe thot këto dolem pa pushtet të balabacohen me qytetarin, për jopim vlerësime dhe kritika për punën tuaj, urdhnoni ju me gjithat pushtet, dilni dhe ballafaqohuni me qytetarin, nëse këto e kanë gabim, demonstroni para qytetarit që keni bërë punë këto dy vite. Po nuk duhet të thotë të heshtin, ata duhet të dalin dhe të flasin për punën që ka bërë brenda këtyre dy viteve. Duhet të tregojnë pse investimet kapitale në një qeveri me gjysma shqiptar, me 80% e resorëve ekonomike, ka vetëm 2% realizim një investime kapitale në vendbanime shqiptare. Duhet të tregojnë pse gjuha Shqipe dhe që është me liqë, ka institucion për gjuha Shqipe, ka inspektorat për gjuha Shqipe, nuk përbazohet në Republikën e Maqedonisë. Duhet të dalin dhe tregojnë
Pse edhe në qeveri, shumë më të ronda dhe me shumë më pak forcë Bashkimi Demokratik për Integrim i ka fuqizu Komuna Shqiptare, i ka bo shtetë në shtetë Komuna Shqiptare, i ka bo Kërçovën Shqiptare dhe ka bo Komuna tjera. Dhe pse sot në një qeverisje me kash pushtet nuk e levizi nga 0% fuqizimin e Komunave Shqiptare. Ti fuqizoj me bugjet më shumë, me kompetenca më shumë, me mundësim më shumë, që ato mandejt të këthe nga do me investime projekte për të mirën e qytetarëve. Ne menduam se pas 20 viteve të bëjmë një prerje bashkë me Ali Ahmetin të ulemi të shohim se ku jënë dopsit e BDI-së. Sepse kemi ditë që opozita është dop, për duhet të luim rolin edhe të opozitës. Ne vetë të bëjmë analizën ku e kemi po gabim të politikat kadrovike të përmisëm. Ku kemi po gabim e në shëndetësit të përmisëm. Arsimi ka lëviz shumë, ka tre universitete, për duhet të shohim cilësin ative universitetetve. Nëse ne nuk ulim, debatojmë, analizojmë, nuk vinë tjerët në rrugullin rrugët tona, institucionet tona, arsimin tonë, shëndetësin tonë. Ne duhet të amasim që në ndodhë që zonat ekonomike në vendbanime shqiptare, edhe kjo në Kërçovë, të gjithë të punësuarit pjesat dërmuse në Macedone, outsourcing marim nga kompanit Macedone. Ne nuk kemi kundër Macedonëve, por ne nuk mund marim pjesë në Shqip e vendbanime tjera ku i kanë zonat e tyre ekonomike. Ne duhet të mbojmë përgjithësi se të duhet të dalim ballhapur para qytetarit edhe ditën e sjelleve. Ne nuk mund të heshtim se nëse të na thonë kur e keni ditë, që s'keni folë? Unë e thamë me shumë përgjithësi, nuk ka pas debat as për projektet madhore në këto dy vite. As për regjistrimi nuk ka pas debat në brenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Ndoshta ka pas vetëm në zyrat e bukura të Artan Rubi. Prandaj, prandaj del edhe kjo rezident dhe jo rezident. Po ne kishmi dash prit nga vëdhizën e nga vetës shqiptarët, dhe më thonë rezident dhe jo rezident të ndajnë, mote dhe më thonë të ishim bo regjistrimet pa probleme. Problemet kryesore kanë qenë se regjistruesi shqiptarë dhe në qezonë, në vendbanimet vetëm shqiptare, jem përplasë që në momentin e parë. Ky duke dash të regjistruon shqiptarët, aj duke dash të eliminon shqiptarët, dhe ta që gjithë një formullë, zoti Grubi, për të ndarë rezident e jo rezident, po ato nuk mund më ndejë neve, kur pohën buqetet e komunave, kur pohën projekte tjera, nuk ne në logaritin ato jo rezident, ne në logaritin vetëm në basë qytetarë në rezident. Ne prandaj, nuk dum pra të mbojnë përgjithsin, edhe për atë për çka nuk kemi pritë, për çka nuk kemi debatu mbrenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Sepse edhe kur ka pas probleme si çështja e stemës e tjera, me debati kemi te kalu ato. Pra vetëm debati, analiza, ta si edhe të bi për BDI-n dhe për Shqiptarin dhe Republikën e Maqedonisë. Ne nuk kemi pyetur as për përgrahjen e Open Ballkanit. Dhe nuk bëjmë përgjegjësi për këtë, sepse as nuk e dim se si ka ardhur deri te vendimi për të përgrahë Open Ballkanin, cilët janë benefitet për atë dhe cilët janë mangësitë për atë. Ne nuk mund të heshim as për kosovarët tonë të cilët janë vëllezërit tonë, gjysmët e familjeve tona, ose e kanë gjysmën e familjes së ndej, ose këndej. Pra, kur ato ballafaqohen tash me forcimin e komunitetit sërb atje, dhe ne nuk heshim se nuk mundet sërbët të kenë me 5% më shumë drejta se shqiptarët në Republikën e Maqedonisë me 80%. Andaj, ne nuk po kërkojmë, ne po themi, hajtë, mos bëjmë improvizime. Dikush mundohet të paraqes reformë brenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Nuk desha të ndalën me emra. Po çfarë reforme do të thonë? Këto të rriti për kraje. Po cilë të rri? Artani është një gjeneratë me mu, me blerimi. Që ka orë ma vonë në Bashkimit Demokratik për Integrim, duhet të logaritëm që është rrisi? Apo Fatmir Besimi? Ne unë e respektoj Fatmir Besimin si ekspert i financave. Po është i financave, është i mbrojtjes e integrimeve e i tjerave. Buja Nasmoni është ekspert i politikës jashtë, i shëndetësis e integrimeve i zëdhënës. Pra ne nuk duhet të bëjmë improvizime kjese për reforma. Po në të kësha qujtë të reformë në Kërçovë si shkodroni dhe më thonë që është pjetit e sport dhe këtishe të atjerë. Po tjerë dhe bëjta si saranda e shumë tjerë dhe më thonë që i kanë dhënë BDI-së, janë rritë në BDI, e njojë primën e BDI-së,
E njëllë i shqiptarinë dhe mund kontribuim për shqiptarinë dhe për avancimin e qështë shqiptare. Pra ne tjeshtë për balafaqohim me qytetarin, pra nuk kërkojmë të heki martonin në tjeni zeti ose të bush tjetër. Ne kërkojmë Ali Ahmeti jonë, mos në ndëgjon neve, të ndëgjon zërin e qytetarit. Nuk janë dunë, Artan Drugin dhe Artan Atje. Qështë e dyfësh, nuk ka legitimitet të shqiptarët, nuk ka legitimitet të strukturë e bashkimi demokratik për integrim, dhe revizioni të dalë ma këtë se sa ne që kemi prit. 2% investime kapitale, 0% ka lëviz decentralizimi, 0% ka lëviz gjuha Shqipe, qërë në fushën që e prekim, pra dhe ma keq se sa pritjet tona që ka qenë. Pra ata duhet shkojnë se janë për paft, ata duhet shkojnë se nuk mundet një ndërmaje që u dheqet nga shqiptarë dhe të bëndë rrugë vetëm në pjesën në masënin lindore. Si të e piti me qytetarit që të bëjmë koridorin 8, ku 5 vitet tuk dalim nga 2 km në rrugë Shkuplac. Nuk e bëjmë që rrugën për qafë strunë. Nuk të më thonë, nuk mund ne vetëm me projekte, ide dhe ato tridimensionale që i paraqesin të bukura në debatet televizive, ndërsa realizimet e të mira shkojnë vetëm në për vendbanimet e masionisht lindore. Andaj, mendoj se duhet të gjohet zëri i qytetarit në Kërçov, Shkup, Tetov, gjithandej, për të mirën e BDI-s, për të drejtu BDI-n, dhe të ndalet pyhof i shkuarjes të humbjeve, humbjes të cilët nuk e dëshirem as ne, as lideri i jonë. Këtë nuk e thele i dhe më thonë, sepse ne u të kujtu ne, apo e kemi i nate ne, po logun e humbëm në zjeve lokale. Iri Amerikan të redonë se nuk i kemi punë për mashallah, apo në asë në velvanime tjera. Nuk e mbronë më mirë Ali Ahmetin as Karavari, as Zjadini. As mendui, as ardoni, se sa këtë tjerë që i ka nërë të dru 20 vite pashim demokratik, në të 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 sepse në përkëm vota shqiptare dhe e këthim për dhe i dhe Ali Ahmeti në qeverit në 2008-ën. Kastrioti i kesh e për e të shmujnë e shpëtru këtë eksekutiv të pahop për shka proceseve të cilët i duhej vendit dhe shqiptare në këtu. Më nëllë prandaj i lus, mos t'i kontribuajnë për shamjet, e lus pikër ishtu në Kërçov, me ndoje vetë me kryën tonë dhe me mendjen tonë dhe Ali Ahmeti, nuk janë këta tregu realitetin ministrat që i ke po atje dëgjënë zërën e qytetarit për ta këthi në binare bashkimit demokratik për integrim drejt fitoreve të reja, drejt realizimeve të reja dhe për reform të vërtet për të bashkimit për të demokratik me tjerë të vajta të reja që janë perspektiva e këti vendit. Falem dhe.